Ka filluar vlerësimi i akt akuzës ndaj 29 personave të përfshirë në përleshjet me policinë në Kumanov më 9 dhe 10 maj. Shkupi sot ishte thuajse i blinduar nga forca të shumta policore që kontrollonin çdo lëvizje në afërsitë të gjykatës, por edhe në të gjitha rrugët kryesore të qytetit. Familjarët e shumtë të akuzuarve qëndruan me orë të tëra para godinës së gjykatës, por disa prej tyre nuk e lejuan të hyjnë në sallë pa u dhënë sqarim. Madje as ambasadori kosovar Ylber Hysa nuk u lejua të hyjë. Seanca filloi më shumë se një orë me vonesë, por më pas të akuzuarit u ulën në bankinën e gjykatës. 29 personat akuzohen për pjesëmarrje në organizata terroriste dhe për terrorizëm, por avokatët të mbrojtës vlerësojnë se kjo akuzë është e pabazë. Familjarët e pjesëmarrësve në luftimet e Kumanovës nuk presin epilog të drejtë nga gjykimi, pasi që nuk u besojnë institucioneve të drejtësisë në Maqedoni. Ata kërkojnë një hetim ndërkombëtar duke dyshuar se rasti ka qenë montuar nga politika. Siç po shihni edhe vetë edhe ne kemi ardhur të gjithë familjarët e të paraburgosurve këtu para gjykatës Shkupin mi. Të jemi prezent në këtë ditë, mi po sipas gjithë asaj që shohim thotë ne nuk na lejohet të jemi brenda dhe të marrim pjesë në procesin gjyqësor. Kjo është një proces i montuar politik, një proces i inskenuar prej strukturave udhëhese maqedonase, prej koalicionit shqiptar maqedonas. Është një skenar i përgatitur që gjason në skenarët e tjerë të përgatitur dhe më parë duke filluar prej vitit 2001 deri në ditët e sotshme. Marrëveshja e orit nuk është realizuar, as pak situata e popullit shqiptar në Maqedoni është ashtu si është. Kjo është një prej skenarëve të përgatitur mirë që e kthen Maqedoninë në vitet e 80-ta. Unë e kam kontaktu djalin tim, djali im është Valdez Zekaj. Ai është në gjendje të mirë, shumë i fortë. Po mirë po, këta kanë pas vujtje, kanë pas tortura, represalje antinjëzore, kanë pas asi torturave, qëfare nuk mund të i përballoj vetëm forësia edhe ideali forti njëriut. Grupi Kumanovës akuzohet për pjesëmarrje në organizata terroriste dhe për terrorizëm bazuar në nenin 394 të kodit penal. Kjo nënkupton atë se nëse në seancën e sotme vërtetohen akuzat e prokurorisë, 29 pjesëtarët e grupit të Kumanovës rrezikojnë edhe burg të përjetshëm. Familjarët kohë më parë kanë kërkuar hetim ndërkombëtar për rastin si dhe marrjen e lëndës nga prokuroria speciale.